Qupi, një koment nga ju. Po. Pa nuk duket i partikuluar. Themu. Jo, ose artikuluar jesoj si ata që zën kërkojnë punë ditore të partizani pa njohur, se është që artikulimi ka, pa... Shiko, të thuar... Ajo që tota i që më respektoj drejtësin... Shiko, së kvalitar, që artikulim... Për mirë se ata që im qive drejtësis në për makina dhe në për balkon është. Të thuash në një tribun të tilë, se drejtësia o sullë keq me mua, dhe unë sullë a mirë me drejtësia. Kjo është infantilitet, është në pranë fare, fare, për nuk ka një... Pa, e se ka pranuar fajn, a nuk të dilet e pranuar fajn. Shiko, drejtësia është tjetër gjë, drejtësia është krejtësisht ajrore. Dhe si ti e një individ, si mund të bësh balë për balë me drejtësina? Ju përgjish një pytje, ja? Ti e korrekt, a e pytje zdo di Majko dhe a e se repozicionit? Me sa duket vetë dialogu i Majkos ka zbuluar ose si të thënë e ka mbyllur tërk të qështje. Kontradikt në thoni u që ka... Jo, kontradikt, e ka mbyllur si qështje, që kur ka njësur qështje e Beleri, dhe tani është mbyllur, thuj se e mbyllur, është një qështje e mbyllur, por që sot ne kemi disa përfundime, vërtet kemi disa përfundime. Dhe më thënë, kjo qështje ka prodhuar shumë qka këtu në Balkan. Dhe ka prodhuar për qështet e mardhënjeve, ka prodhuar për vlerat, ka prodhuar disa vlera, nuk jemi vetëm për të marrë këshu qarë tha i qarë tha. Problemin që cilat janë këto që ka prodhuar. E para, në ratë të parë, ka prodhuar këtë, ka prodhuar faktin që një shteti bashkimit e Europian, në bashkimin e Europian, që kishte fqinë Shqipërinë, që sulmoj Shqipërinë, që tentojt mëse pranoj, mëse lejoj hapin negociatave, nuk e arriti dotë. Që do të thotë, Bashkimi Evropian, pas qëndrimit krejt demokratik të qeverisë shqiptare, ndërhyri deri edhe për heqin e vetos, deri edhe për zbutin e statusit e vetos. Është një vlerë shumë e madhe. Një vlerë tjetër, praktikisht, kjo është një qështje balkanikë. Në Balkan kështë ka ndodhur historikisht që dikush ka futur, si me thënë, Shkopinë, rotat e tjetit, për shumë, Beleri pa dyshim që është një agent grek. Është një agent i ardhur në Greqi, i futur në Greqi, në Shqipëri, me qëllim që të ngacmoj një gjë, të shkaktoj një konflikt. Njësoj si një loj Davut Hoxhe, një fshatar aqë mirë, si thua është qamë, me qëli e vranë në kufi dhe shkaktuan luftën. Është njëjta gjë. Që du më thënë, me gjitha të, sot ne kemi një situatë ku Greqia dhe Shqipëria s'kan asë i problem. Du më thënë, nuk u shpal lufta e kuqe, nuk u shpal as lufta e ftoht. Do të thot që ne mardhënë me Greqin i kemi, thuj se... Normalisë më partë, normalizuar. Normalisë më partë, thoni? Se me thonë vërtet, në para në gjarës me Belerin, mardhënë me së dëvëndë dhe vëduk se kur ishë në një përrijat, shumë mirë, kërëministri Mitsotakis doli ishte nga të parë, që ta Shqipëria duhet integrohet shumë shpejt dhe në 2030, në ka përmendë Mitsotakis, parë se ta përmendë Charles Michele, pra le temi, maradonë me zëvendë, vishën gogjat, mirë, be pas në allë këgjoja dhe prishën. Tu pasaj, këtu tentoj dhe unë besojt e rajëshën, për jo Greqia, qaj që të saktuara, mund të kenë interes për kryuar një tension. Por në këtë rast, gjithë zarfi quhet Greqi, me të mira dhe me të këqia brënda. Që do me thënë, në principa, jo që më pysin ju mua, në principet e veta, në kolonat e veta, politika shqiptare me Greqin, nuk ka pësuar asë një goditje. Do me thënë, tani jemi ta të që ishim, a, e manifestojmë këte me këngë valla, se manifestojmë, e manifestojmë me monumente, me buste. Ne jemi në njëtët raportin, ne presim për pak ditë kryeministrin e Shqipërisë do shkojnë Selanik për të takuar shqiptarë si që takojnë Athinë. Do thot që nuk funksionoi projekti, unë mendoj se ishte një projekt për shkaktuar trazira në Balkan dhe për shkaktuar trazira në Shqipërinë dhe për shkaktuar një luft tëftohet në Balkan. Po jo garantoj, dhe më thënë, ashtaj sigurisht që e dim të gjithë së bashku, po të kishtë ndodhur dikur tjetër, ose po të kishtë ndodhur mes dy shteteve tjera, askush nuk do të zdithë si qeveria shqiptare në mënyrë aqë të denjë, aqë principiale, aqë pajësore këtë qështje. Nuk do të zdithë si që nuk e ka zdithur me Shkupin, nuk do të zdithë si që nuk e ka zdithur kur Greqia me Turqin, dhe nuk do të zdithë kur si që nuk pëzdithë në qështje të Bosnjë e Hercegovinës me Serbi. Ose Shkupin me Sofi. Do me thëmë, kjo është një situatë, kjo është një produkt, shumë i fantastikja sa i qështje që
nga cila ne kaluam. Prodhoj edhe një gjë, do të lutem. Prodhoj edhe një gjë tjetër, që po mendohet sikur është një skandal, një gjë që ndodhi me atje në bulevard. Shiko, e gjithë situata që të cilat realisht ai është profesor i greqisë, nuk është profesor i vetvetes. Ishte një ngacmim tjetër, siç bëjnë mistresët zakonisht pasi kalon loja, domethënë pasi zihen brava pallatit, vjen dikush edhe të ngacmon. Ky ishte roli i këtij Belerit. Por e vuri situatën para një gjëje që o do kryhej ajo situatë, o do gjuhej me kosë dhe me vezë, ose publiku shqiptar do të ishte një publik i pa denjë për të pritur një njerëz që realisht ka fyer shumë rënd simbolet e kombit, që realisht është i akuzuar se ka vrarë oficer në është i akuzuar dhe i dënuar për vjedhje votash. Dhe po prej kësaj vjen një siç u thash, vjen një vlerë shumë e madhe, vlera është kjo, që normalisht patriot do veprojnë, po vepruan në një mënyrë elegante, nuk vepruan siç thot miku im, si me Shirakun, si me etjerë, sepse Shiraku ishte president apo Macron etjerë, ishte presidenti i vendit dhe presidenti gjuhet me vlera të tjera. Ai u gjuhet si një njerëz që ka vrarë në Shqipëri, ai u gjuhet si armik, ai u gjuhet si agent i Greqisë. Nuk u gjuhet si një njerëz që paska mund gjuhet edhe Edi Rama nesër. Po s'mund vesh via paralele, s'mund vesh via paralele. Dhe kjo, dhe kjo, pikërisht. Dhe kjo dëshmoi, kjo solli edhe një herë në vëmendjen e Bashkimit Evropian, në vëmendjen e demokracisë. Demokracia është me vlera kombëtare, është me vlera lokale, është me vlera. Nuk mund të dërgosh në Shqipëri një njerëz si në Danimark, i cili ka bërë një gjë atje në Danimark, po nuk ekziston fenomeni i spionllëgut ndaj njëri tjetrit dhe atje në Ballkan është akoma më fort. Nuk mund të dërgosh në Shqipëri një, ja, Marova. Nuk mund të dërgosh në Shqipëri një njerëz që është në fund fundit i shpallur hasim i shqiptarëve. Atëherë do t'i fyesh, ose do t'i fyesh, ose ata zgjidhen atë gjë më të thjeshtë, që e gjuajtën me kosë.